Nuk kemi ardhur për të kërkuar vota, po kemi ardhur për të falenderuar për të gjitha votat që na dhatë. Sepse ju e bëtë detyrën tuaj, ndërsa tani na takon ne të bëjmë tonën, që këtë investim, sepse është një investim në besim, në mbështetje, t'ua kthejmë në punë të mira dhe t'ua kthejmë në mirësi dhe në mbarësi për komunitetin tuaj. Shpeshherë ju e keni dëgjuar dhe shpeshherë shumë kush parapëlqen që t'i bjerë i shkurt e thotë që politika nuk ja vlen, vota nuk ja vlen, asgjë nuk ndryshon, të gjithë janë njësoj, por besoj që këtu në matë, ashtu si kundër edhe në plot vendet tjera, kushdo që të kuptoj duke parë me sytë e tij dhe duke menduar me mendjen e tij, i ka të gjitha mundësitë për të kuptuar se e kundërta është e vërtet. Politika vlen dhe vota vlen. Dhe nuk janë të gjithë njësoj. Se po të ishin të gjithë njësoj, edhe gjërat do ishin gjithmonë njësoj.